Vllaznia 11 merr një tjetër fitore në kampionat madje katër me golada international, të cilin e ka mundur me shiut të thellë 5-0 në ndeshjen lojtën e Shëdrusi, ku qelbuja drejtuar nga trajneri Luazmiani kanë shënuar shumë shpejt, ata kanë kaluar në avantazh në 10 pas autogolit dëshmuar nga Reçi International. 16 më vonë do vinte goli i dytë motor me sfushën Ohedi Hoxha, ndërkohë që në minutën e 38 do vinte edhe goli i tretë motor Eridon Çardakun. Pjesa e parë do mbylljen e shiut 3-0 për ekipin shkodran. Në fillimin e së dytës, pikërisht në minutën e parë të saj, sulmuesi Muhamedin Lisaj do shënonte golin e katërt, ndërsa një minutë më vonë do ishte sërish me sfushën Hoxha që do shënonte golin e pestë dhe të dytin personal. Ky do ishte njëkohësisht goli i fundit i kësaj ndeshje dhe përfundimisht 5-0 për Vllaznin 11. Që pas kësaj fitore ngjitën në kuotën e 28 pikëve duke mbajtur krerë në renditjes, shumë pozitive edhe diferenca e golave të shënuar me ato të pësuar, që është plus 29, shifra këto që tregojnë më së miri që ky ekip është i denjë për të shpallur kampionatin këtë sezon, por disi më ndryshe është ecuria e ekipit U17, ai është mundur 0-1 nga Internacional në ndeshjen e rradhës, dalje me karton të kuqe me sfushurit Arjet Bizin në minutën 37 kanë ndikuar në rezultat. Në pjesën e dytë miqtë kanë shënuar në minutën 57 mande balit dhe ky gol i ka mjaftuar për të fituar ndeshjen. Ecuria e këtij ekipi nuk ka qenë as pak e mirë në ndeshjet e fundit, çka ka bërë që ai të jetë shmëlar kreut.